Ish kryeministri Sali Berisha ka ankimuar vendimin e gjykatës që caktoi ndaj tij detyrim për t'u paraqitur në prokurori dhe heqje të pasaportës. Berisha akuzohet për korrupsion pasiv në lidhje me dosjen e ish kompleksit Partizani, por sipas avokatit Genc Xhokutaj, edhe vendimi i dhënë në mungesë, por edhe ai vlefsimi të masës së sigurisë në prezencë të avokatëve kryesisht, nuk kanë asnjë vlerë ligjore. Të dyja vendimet janë pasojë e mos konsiderimit të provave dhe rrethanave ashtu si që ligje kërkon. Të dyja vendimet janë nulle dhe si të tila nuk kanë efekt. Të njëjtën gjyqtari e posaçëm Irina Gjoka pas tre ditësh zvarritjes të seancës la në fuqi, masën edhe në mungesë për Berishën. Ky i fundit refuzoi të paraqitej në gjykat me pretendimin se është shkelur kushtetuta, por pas këtij vendimi, ai tashmë do të paraqitet në prokurinë e posaçme, të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaji dhe në të njëjtën kohë do t'i ndalohet e drejta për të dalë jashtë kufive të Shqipërisë. Nëse nuk vjen në dieni gjykatën, më herët ka ankimuar masën edhe dhëndritia Marber Maltezi, që po mbahet në burg për akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave, në lidhje me hetimet e nisura për kompleksin Partizani.